Të Tirana po lëvizin me shpejtësi pasi Olga Shej ka rënë dakord me presidentin Halili për të pasur të gatshëm brenda 12 qeshori grupin, me të cilët do të përballon sezonin. U prioritet absolut është rikthimi te titulli kampion. Pasi afruan në ekip Kaina e Selmani, Vardhe Blutja në kërkim të emrave të tjerë. Ardit Krymi po përflitet lart e poshtë për një rikthim superiore. Tirana është skuadra e cila ka mes fushori në planet e saj, madje u raportua se palët ishin shumë afër marrëveshjes. Ndërkohë një tjetër pistë ishte dhe ajo e Shkodrës me kuqe Blutë synojnë dhe ka në planet rikthimin e djalit të tyre në shtëpi. 27 vjeçari ka kontratë me Shakhtar Soligorsk deri më 31 vjetor 2023 dhe mbetet për të parë se çfarë do të ndodhë me spalve. Mes fushori asnjëherë nuk e ka fshehur dëshirën e tij për të rikthyer në Shqipëri. Pezur situata te Vllaznia pas emërimit të Memellit në pankin nga Shkodranët pritet të largohen disa lojtarë. Kontrata të cilëve ka përfunduar, mes të cilëve kapiteni Gurishta apo Liridon Latifi. Oferta ndaj tyre nuk pungoi nga ekipet e Superligës, ndërsa janë në pritje të fjalës së fundit të presidentit Alban Xhaferi.